Vargimtarët zgjedhin rrugën ajrore për të ardhë në vend lindje, si që po shiet aeroporti i Prishtinës, Adem Jashari, pret bashk adhëtar të cilët vinë me zemrën plot për të kaluar pushimet në adhëdhejon e tyre. Ju pashë që jeni të e prit dikan, tregamni kanë jeni të e prit? Zuhës për e fjollën. Sot jim në orë me prit djallin. Pa. Shumë i shtirë për prind me pas mija në gurbet, po veç i sholla nina mirë për taj kena shnash. Se shumë shtirë që erdhë kjo ku me që krejt rinin në gurbet, se nuk pe koj veç e vladin tem, veç djallin tem, po krejt rrit, besat e zëti. Po që sa vite ka dollë djalli jashtë? Po, mi, që ta është dollë për atë 6 muje, po u do të me dollë. Ka dollë për një jetë matë mirë? Po, për që ata. Po cili shka një mesaj për rinin e Kosovës? Për rinin e Kosovës, me desh venën e vetë, adhe dashuria është gjëja ma e mirë për një njeri që i duhet edhe me pasë parasysh, sepse me dhe tonë nuk ka. Me qenë se rinia ndoshta po imponohet për me dalë edhe me lëshu venën e vetë, se për qef kukus delë, mirë po unë e kam një mesaj edhe për venin edhe për këta që i po dheqin politikat e shtetit që në të kujdesin ma shumë për rinin, sepse thesari i shtetit ton është rinia, rinia dhe s'ka tjetër. Prej cilit, në cilin vend është të djale atje jashtë? Në Gjermani është. Po. Okej, okay, atëherë na pe presim bashkë edhe besoj që edhe djale na full kur djen. Po e presmi, me gjithë që. Mirë se erdha. Mirë se ju gjetëm. Si ka luaj rrugës? Mirë, mirë, shumë mirë, faleminderit. Unë i pyta prind pak më herët, edhe këta me zemrën plot po të presin. Po, çashtu. A dhën jetë vallahin. Sa të kishin mungu? Shumë. Për çka po të mungon më shumë ti këtu në Kosovë? Pa i vallahin gjithë sen, mas pori familja është numër 1. Tani vinë tjerat, që është një jake sanët. Po, prindë më thanë që rinia ta është vetë se po ikin, edhe te ke dalë për një jetë matë mirë atje. Po, po që ashtu, cili dalë për një jetë për matë mirë. Po, i shola, bëtë edhe këtë mirë, le këthejmë vend tonë, punojmë, hisëm për para, e që shto. Që shpëndihni që e prej djallin? Mirë shumë, po, shumë shpejt vjetë për ta me për cilë. Në falë. Ju mos tani. Po besoj se qëto ditë që qëndranë, po, rrënë bashkë me ta të në kohën. Sa po këtë zonë, apë e baj menë që shumë shpejt 5 ditë shku. Në të 5 ditë kime qëndru? Po, nuk kom përshema shumë. Po, besoj që kime qëndru me familjen të në kohën. Po, po kismet zonë. Ju mos tani, pushimet kanë të shmet. Shumë falim dhe. Falim dhe shumë, respekt për juve edhe ishalla këj kalat mirë bashkë me njëve. Ishalla, kalu pëshim mirë. Që shkoj rruga? Shkoj e mjerë, si lasëm. Qysh, e cili është një mendim i parë që e erdhë në vend lindje? Unë e vi për 10 vitë vëllindje, ka pse vëllindje të e me mardhë të në erdhë, për 10 vitë, ka 2 alcenet. Për i cilit vend i ardhë? Unë e më për një jërgët. Po, edhe për qëka të ka marrë mali masë shumë të? Për vend të e me, për familje të e me, për vlazën, motra, për kretë. Kanë kime vizitu masë pare? Kam i vizitu vla në vogële, vizitu asheshe, kam vizitu këtë vlazët dhe motrat. Po, 6 vlazën, 6-2 motra. Po për na i ushqim, tradicional? Ushqim, shka qëllën shpis, flija, këtë marojnë. Këtë uru, mirë se ardhje. Po, ndërët. Edhe si kalej rruga? Mirë, shumë. Në cilit vendin i ardhë? Në Gjermanisë. Sa do të qëndronin këtu në Kosovë? 2 muaj, agro. 2 muaj. Sa ju kishë mungu Kosova? Shumë. Kanë keni me vizitu spare? Po, familjar, ma spare të në... Mosha me mërëjt Albin Kurti. Për çka të ka marrë mali mas shumë të këtë në Kosovë? Por, për vend lindi, për familjen. Po për na i ushim? Po e ushim, ama... Se me të në flija? Po shimin të... A ju keni pru na i dhurat këty në Kosovë? Po pëllët. Do me thonë, dy kofera jenë për ata? Po, na dy këmisha të departamental. A po? Mirë, më vjenë mirë edhe shpresoj që keni me kalu pushimet. Prita meset e nipin e rejen e... Qëfar në gjësia është? Nuk po flasë kur që. Bakë se nuk ka. Se që vinë mirë e gjonë Kosovën e lirë. Sa ju kishë mungu?
Na ka mungu bot, po si të vinë mirë, të jenë mirë, ku do të bot, se vetë 35 vjeti ku mojtë gurbet, që 22-3 vjetë pe luftë e në të shpia me grue, e pagunë personin, ne kësyrin kretë, e e në orë dhe ta mirë, shoda kalojnë mirë. Po qësh është gurbeti për ty? Gurbeti nuk është bashkë i kalajshëm, po qaj si ditë me maru shpijin gurbet, e ka edhe në Kosovë shpijin. Mirë super, keni me kalu, falënderit. Prej cilit vendin i ardhë? Prej Gjermanisë. Po edhe prej cilit vend jeni këtu në Kosovë? Prishtinës. Sa ju kishë mungu Kosova? Neve na mungën Kosova gjithë, së është vendin e unë. Për çka të merë mali mas shumë te? Për vendin të unë. A i ki krejt familjen atje? Në shkujna lindin arritun, i kam këtë familjen me veti, po prapë se prapë, na kena shpia të unët, pasunit të unën këtu, kemi na familjar të unët. Po, edhe na merë molle për gjithë, edhe si për familje, si për mutra, si për gjithë edhe. A do qëndroni vetëm në Kosovë, apo pushime do i kaloni edhe në Bregdat? Për ata s'kemi vendus, hale. Gjithmonë, mas pare rrim këtu, normal që bojmë pushime në Bregdat. Po, edhe do më thonë ti cike që krejt familjar t'i ki jashtë. Po. A veni krejt bashkë këtu në Kosovë? Kuj kam krejt, që ta kënë nën veta, po. Krejt bashkë. Pas një së ndohet. Sa kime qëndru këtë? 3 javdit. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm, faleminderit. Qysh kalu të rrugës? Mirë, shumë faleminderit. Super. Pre cilit vend po vini? Prej Hamburgit, Gjermanisë. Po këtu në Kosovë, prej cilit vend jeni? Prej Prizrenit. Po edhe qësa vite jetoni në Hamburg? Prej se jam 3 vjeqe. Do me thonë shumë e vogël, po jom ardhë gjdo vitë në Kosovë, do me thonë edhe ma shpeshën vitë ndoshtë ta najherë, po pa ardhë njëherë në vitë nuk e kumë lonë. Po për çka të merë mali mas shumë të në këto në Kosovë? Për atmosferën, për mirë pritjen nga familja, i kam do me thonë shumë familjar këto, edhe për gjithë shka, për vendin, për tanat. Sa kime qëndru? 6 javë. A kemi i kalu pushimet vetëm në Kosovë, apo edhe në bregdetin shqiptar? Jo, kemi kalu edhe në bregdetin shqiptar, do më thonë nga Vlora, për një javë ose dhe ditë, tani të shufit. Në tregam që se qka ju ke pru këty në këto në Kosovë? A plot dhurata, si që pushini kuverat, si që do njani, qokolada, tesha. Po para se më ardhë këto, qka të kanë kërku ata? Asgjë. Vetëm hajdit e mirë. Po, vetëm unë kanë kërku për tjera të shmosh. Okej, unë të uroj pushimet kanë shmë. Faleminderit shumë, faleminderit për intervistën. Po për cilit vend po vini? Na pe Zvicrës, Gjermani, Prishtinë. Do më thonë Prishtinë këtu jene, qëndrane? Qëta jonë Prishtinë qëndrane, qëndrane Terpes. Po, sa ju ka marrë mali për Kosovën? Për Kosovëna, vëllahesë më ka marrë mali. Pse? Pse, për shumë marrë mali për Kosovëna, më s'ka mirë dishka. Ja, ja, më ka marrë. Vendlindja jote? Vendlindja eme, po, vendlindja të mërzitë. Po, do nuk onë mirë këtë senët, anë i me të marrë mali. Pre cilit vend ke ardhë? Nga Gjermania. Po, në këtu në Kosovë, pre cilit vend je? Në Prizrenit jam. Sa do qëndrash këta? 4, ja. Katerina. Gati një muj, po. Sa të kishë mungu Kosova? Po, shifët, më tukët. Ka mungu kogjë shumë edhe gjithë mund më mungon. Që sa vite je në Gjermani? Që 22 vjetë. Po, për çka të mërë mali mas shumë të këta? Ta në qajat, po shdo qa. A ki familjen këtu në Prizren? Po, kam edhe këtu familje, mi që allarte, allat e teset, po. Ka ne viziton mas pare? Mas pare që bapa në Prizren, a i tani të tjertë. Qëka ju ke pru këtu në Kosovë? Qëfar dhurata? Dhurata, loje dhurata. Qokolada, pare? Ma shumë ti pare, qokolada, jo. I cilit vendin jo ardhë? I Braunschweig. Po, edhe ku keni me shku, në cilin vend? Kena me shku në Shtime. Frizaj? Në Frizaj, po, në Frizaj, Banesa është. Po, qëka ju kish mungu mas shumë ti dhe qëka ju mungan në Kosovë? Ja, në Kosovë në mungojnë. Vishë mirë me konë, në harmoni, me njonin tjetrin me konë. Shqiptari këta me ka pasë. Po pëse, dhe më thanë, ju jetani atje jashtë? Po. Që sa vite jetani? Që 51 vjetë. Po, për me hinë to, qysh e do shqiptaria, qysh e do në shqiptari mu bashkuë, nuk mujë se i kom moshkit për jashtë në kahvinë ato, edhe ty t'ka ra me lëshu vendin. Po. Për çka të merë mali mas shumë të këta? Mas shumë t'i merë mali për tokë. Që më ka lindë edhe ju më rritë. Pa, me ndonë mu këthy në iherë? Po, kësë me...
tani. Ja ardhë me nipa? Me nipa, me gru ku marrë. Por si do funksionoj aeroporti gjatë kësaj vere dhe cili është plani që ka të bëj me diasporën, do flasim me zonjën Valentina Gara. Zonja Valentina, unë vetë se tregova pak më herët se kemi më tregu për si do funksionoj gjatë kësaj vere plani për aeroporti. Operime. Pa tjetër, si që dine, do të tani vetëm se kemi hyrë në sezonën verore. Shumica prilëtarëve tanë të qmuar janë mërgjimtarët. Pranda edhe tani shkoa pushimeve të tyre dhe cilët i kalojnë në ADD. Kështu që ne kemi marrë të gjitha pregaditjet paraprake, të gjitha masat paraprake për të përballuar një fluks të tillë të udhëtarëve. Kemi shtuar kapacitetet në burimet njerëzore, kemi shtuar kapacitetet në infrastrukturë, jemi duke punuar drejt digitalizimit të proceseve dhe të shërbimeve në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Prandaj po besoj se do të kalojmë një sezon mjaft të mirë. Po, tash bashkëadetarëve se kam fillu me ardhë, po sa është numri deri më tash? Po, nëse krahason periudhën e 6 mujorëshit të parë, atëherë kemi diku rreth 15% numër më të madh të udhëtarëve dhe kemi diku një numër prej mbi 1.5 milion udhëtarë që është dukshëm më i madh se sa në të njëjtën periudhë vitin e kaluar. Po, du më thanë, gjdo vetë se rritët numre? Po, i vetë mi vetë që nga koncesionimi aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, cili ka pasur rënje në numër të udhëtarëve, ka qenë gjatë kohës e pandemisë. Mirë po vlen të përmendet se ne jemi njërë ndër aeroportet më të para në Evropë, cili është rri me këmë pas pandemisë dhe më dohet për sërit atëm me shumë knasi që kjo është për shkak të mërgjimtarëve tanë. Po, prej cilët vend vinë ma shumë a bashkëadetarët? Zvicrën e kemi top destinacionin kryesor, më pas pasor nga Gjermania, Austria, Turqia e kështu me radhë. Po, që është ndini jo që punani këto në aeroport, kur ishen e bashkëadetar që po vinë vendlindjen e tynev? Ne bëjmë të pa mundërën që t'i ofrojmë shërbime sa më efikase, sa më kualitative, po ashtu kemi edhe departamentin e ankesave ku inkurajoj të gjithë mërgjimtarët, të gjithë udhëtarët që për çfarë do pak knasie të na shkruajnë, të na kontaktojnë dhe po besoj se është normal si ndjen edhe shtetarët e tjerë me ardhjen e diasporës, është edhe një dëshirë më madhe për punë, është një dëshirë më madhe për komunikim e kështu me radhë. Besoj që verës është numri më i madh se dimrit. Tani më që nga koha pas pandemis, ka pasur raste kur edhe muaj tjerë kanë pasur ndoshta numër më të madhë udhëtarëve se sa gjatë kohës kur janë festat. Mirë po kryesisht janë gjatë kohës në fund të vitit, në fund vetë, festat e fund vitit, si që janë këshëndelat viti i ri, mirë po po ashtu edhe gjatë sezonës së verës. Unë të falenderoj shumë që ndave këto me ne. Faleminderit, është kënaqësi të gjithë mërgjimtarëve, ju uroj mirëseardhjen e ardhmë, ndërkaq ata të cilët janë këto pushimet e këndshme. Faleminderit shumë. E unë e vetë ju uroj një mirëseardhje të gjithë bashkëadetarëve dhe pushimet e këndshme.